11 persona u arrestuan nga policia e malit të zi gjatë operacionit të koduar mashtrimi, operacionit cili ka një vit që ka njësur. Në pranga ka përfunduar 27-vjeçarin Due Pepaj, pronari lokalit kavalirë në Vuk Palaj të Malësisë së Malle. Prokuroria Malezeza akuzon Pepajn si një nga organizatorët e grupi që trafikon të drogë nga Shqipria në drejtim të malit të zi. Dajtëriu të shngritur akuza e krijimit të grupit të strukturuar kriminal dhe trafikimi lëndve narkotike. Ndërkohë gjatë përjullës një vjeçare hetimore janë sekuestruar gjithsej 928 kg kanabis sativa, 1.7 kg drogë dhojt heroin dhe 3 kg bazë materiale për përzirin e lëndës narkotike heroin. 8 persona u arrestuan që nga fillimi këti operacioni policor një vit më parë, dërsa arrestimet e të djeles dhe të hënës në Podgoric, që anë pranga përveç në Due Pepajt 27 vjeç nga Malësia Madhe, edhe shtetasit John Vasel dhe Violeta Junçaj, të tre shqiptar nga Tuzi Mali të Zi. Gjatë kontrollit të ushtruar në Banesa, u gjetën dhe sekuestruan automjete si dhe një armë zjarri automatik e cila ishte gruposur në baçën e një shtëpie në lagjën Konik të Podgoricës. Hetuesi thanë se për armën do të bëhet ekspertizë pasi dyshohet se kjo e fundit është përdorur në ndonjë vrasje. Mes të arrestuarve më herët është edhe Semir Akshabanovic, një ish policituzit i cili u kap me 14 kg lënë narkotike heroin dhe kanabis me vlerë totale 123.000 euro. Në 2011, në gjykatën në Malë të Zi, dënoi me 14 vjet burg Leon Goce nga Tuzi si i përfshirë në rrjetin e trafikimit të lëndëve narkotike. Hetimet nga policia vijojnë dhe bëhet me dije se do të shtrihen edhe në aktivitetin që kanë në Shqipëri dhe Malë të Zi të gjithë të arrestuarit, ku nuk përjashtohen edhe sekuestrimet të pasurive.